O xhamati ndershëm. Këtu kemi një mesazh shumë të rëndësishëm. Dhe këtë mesazh është obligative farz me marrën gjenerata më e re. 50 vjetet e poshtë. Na s'kina problem këto 50 vjetet të rma që i kemi. Këto me sajla, traktori, mi lidhë, s'mun është mi da bure gru. Këto e kanë sosat punë. Këto matri që i kemi, në veçanti, prej 20 dhe në 30-35, kemi krizë në këtë drejtim. Pse shkaku i manipulimeve të mdhaja dhe këshpërdirimeve të mdhaja që bëhon me rjetet sociale. Që kush ka do e folë, atër ako një munafik, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, këtë e kanë ditë sa e munafik, dinë së zështë. Sot, ki plotë, me mira dhe me qindra, ki qendra, madje, qendra të caktume që mirën me këto manipulime, me këto fabrikime të rrenshme, të informatave. Edhe sot është e vërtet, se së cilë i dreqin e kanë gjepin e vetë. Ky smartphone, është shumë i mirë dhe shumë i dobishëm, por është edhe dreq kur të përdoret për dreqin e lëkja. Kur dikush sot do të me bo një sherë për një x person, ko 100 forma dhe mënyra për me e manipulu. E ka gjithë një foto për dikun tjetër, shtash foto të bon, dalin edhe vet, updaton, sot një vjet ke qonë kështu, sot një vjet ke bo kështu, dalin ato fotot, ndë njëre dalin edhe pa vetë dijen tënde, ndë njëre në histori, në statuset caktume, sot që ka mundësi një grua ndershme, gabim ishtë apo me qëllim, shoku i shoqënisë të vetë dhe rrethet vetë, ta bën këtë gabim. E dikush mundet me marrë edhe me keq përdor atë fotografi. Edhe me akuzum, edhe shumë letë bëhet sot akuzimi. Qëndrimi i stam është që të verifikohen mirë dhe të tjerën mirë hall këto çështë. Këshiron Medinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që banor kishte pak një muje diçka ju dash pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të bën sabër e durim, por një biftan shumë të madh. Kush prej neve mundet me bo kaq sabër të gjatë nëse krejt shkupi fol për një X person prej neve se bashkëshorti ati ka bo kështu. Ka bo një vepër të keqe. Për një mas dorë, kanë me shu, kanë mu prish, kanë mu do, kanë me bo fesat, dhe bëj 100 razira, ndoshta hiç nuk është lajmi i vërtet. Ndoshta hiç nuk është lajmi i vërtet. Edhe burat ngutën këtë drejtim. Një mesaj i agjen, i agjon, që ndoshta gabimisht e ka dërgu dikush. E kini pasot, 070, e shkru numrin edhe 071, e shkru një numër tjetër, i njëti numër, ama 70-71, vesh një njësh e gabon, i shkon tjetër të person. Këj personi të do 070 me shkryt gryz vetë, di, po thamu në kushtimisht, të i do në gryz vetë, ku je e dashura ime, ku je e kështu, ku je ashtu, në ka mërë mali me të pak, që po vijë dhe pak pritëm, a? E shkru 071, di, që për shembo, edhe i shkon krejtësisht një gryz tjetër. E merë buri, e le dhënë mesajën, a, qka u bo, e le gryjim për më njerë, po prit be vla, po prit be burnia se ka kështo, kjo ka shkon me bura tjerë, kjo ban kështo, kjo ka këthi kështo, apo vjen një fotografi gabimisht, që sot fatkesisht njerëzit nuk kanë kujdes në këto punë. Gabimi është to, për këtë që ka këtham, ky smartphone, këto rjetet sociale, ndo njerë e bën edhe dreshtje dhe lynë rolin e dreqit, prishin familje tëra. Andaj nuk guxem në mungut. Dhe për me i evitu këto, për me i paksu këto, gjithë në këto rjetet sociale du të mi shfridzu, ndo bin ton dhe me karar. Edhe gruja në të telefon me karar, jo që të në shibet e burive, qka po ban kjo gruja gjithë në telefon? Qka pas ka në telefon me ndetë gjithë ditën? Qka po ban ki bur gjithë ditë në telefon? Edhe për burin vlenë, jo për vetëm për grunë. Që porin gjithë ditë, natyrisht, kur ka kësi gjeste, gruja do të dishoj të buri, buri do të dishoj të gruja, ka ndoshta dy të lexojnë lajme, apo folin me shok, apo me shoqet e veta. Ama shejtoni bën vezvese kur përdoret pakarar, bukën me përdor pakarar, me hong pakarar smush, e prish rendin, buk, jo më internet. A sot, gjithë na jemi dëshmitarë, se sa studime ka,
shkaku i smundjeve të reja që janë përhap, edhe fizike, edhe psiqike, shkaku i përdorimit të rjeteve sociale pa karar. A të mos flasmi se sa probleme familjare kemi, shkaku i këtyre, shkaku i kësaj teknologjie që ne e përdorim pa karar shpite tona. Në shumë raste që ndam burë dhe gru se bepësht telefoni. Kjo është problem i ri, bashkohori jone, që na duhet me folë. Që mundet sot edhe fotomontazha me bo, e ban një gjenë një gru i dikon, një burë dikon tjetër, i ban kurse kanë qonë bashkë. Po vazni, dhe du me pas shumë kujdes se si na marim vendime në bas tyre fakteve dhe argumenteve. Andaj edhe në gjykatat, zot, bashkohore, jo çdo fotografi dhe çdo video është dëshmi në gjyq, as gjyqi si pranon. Pse pse bon manipulime, teknologjia e ka mundësu një manipulim t'il. Sikur si kjo teknologji, kjo kamerë sot përdoret për hajrin që zot dersit, gjemate, e qenë kitë dunjohës me ngu shakina folë për dinin e zotit, që kjo kamerë mundet mu përdore edhe për shatë. Sikur se në dënjerët, dikush, i që zonë, kur na bëjmë dhe një shakon, dhe një muabet ma relax me zvete, lujmë, dikush e që të i që zonë telefonë, e që të në rejtet sociale. Sikur në ndodhe, ti folë krecish me një ambient privat dhe të relaxum dhe bën shaka, ajta që se për një me e ki thonë. Pa e rezile ka bo vetën. Dhe shumë njëri që ka bo kështo, rezile ka bo vetën. Këtën fakte që në podu me ju vetëdisun, veçantit rite tonë, në raport me grunë, në raportin e burit me gruneve dhe grus me burineve, që mos mungut, pa e verifiku mirë lajmet me mërë vendim caktun. Për pengamberin sa dhasenem, këshirëm, pengamberin sa dhasenem shkon në shpijin e grus vetë, babgjishit vetë, e bubekrin, e këshirë e bubekrin dhe gjishin e vetë, edhe ato janë bindë se kjo qika e këtimve paska bo diçka keqë. Edhe apet stot që edhe baba jotë me në jute thamë, ta mamot, ti si për mu. Stak shtu për nga mberi, sa se. Priti. Bo një sa u bërdurim, pse ishte një situatë në tëtë kaotike, një situatë e ndërlikume, për sparjerë për ndodhë, do në po akuzot gruja e për nga mberit matë madhë një historinë e njerëzimit, në derin ati, në muzin ati, po prejkët. Edhe aj, do të me shumë mërci dhe me shumë sabër, po e menagjon këtë problem. Qëqoni, disa probleme nuk zgjidhen më njëherë, menagjon, o vlezër. Edhe problemet bashkëshortore nuk kanë dë njerë zgjidhjet më njëhershme. Duhet mu menagjon. Pak mu ftov buri, pak mu ftov gruja, edhe kadar vinë sende në vendin e vetë, e kuptojnë se pas ka qenë një dezinformat, një gënjeshtër, një keq kuptim, një mashtrim, dhe kështu me radhë. Allah azza wa jalla na rujt, i bashkoft rritet tonë, hajrë dhe në mirësi, dhe gjithve, i në edhe shtë mirët e të njëzë dhe ahiret.